Në motin e nxehtë, gjarpëritë mund të përfundojnë brenda shtëpisë tënde. Shpesh mendojmë se kjo është një diçka që ndodh vetëm në filma ose në zona shumë të largëta, por e vërteta është ndryshe. Gjarpëritë janë krijesa të zgjuara, të heshtura dhe dinë të futen edhe përmes hapësirave më të vogla, duke kërkuar freski, streh ose ushqim. Në këtë video do të zbuloj mënyrat më të zakonshme dhe shpesh befasuese, përmes të cilave një gjarpër mund të përfundojë në shtëpinë tënde dhe çfarë duhet të bësh për të parandaluar këtë. Qëndro me ne sepse ky informacion mund të ndihmojë të shmangësh një surprizë jo të këndshme. Disa mënyra të zakonshme se si një gjarpër mund të hyjë brenda shtëpisë mund të jetë përmes një dere të hapur. Nëse dera e hyrjes së balkonit apo ndonjë derë tjetër lihet hapur, veçanërisht gjatë stinës së verës, gjarpri mund të hyjë pa u vënë re, sidomos në zonat rurale apo pranë pyjeve. Nëpërmjet dritareve të hapura ose të dëmtuara. Dritaret që qëndrojnë të hapura pa rrjeta mbrojtëse dhe ato që kanë rrjeta të dëmtuara mund të jenë një hyrje lehtë për gjarpëritë që kërkojnë streh apo freski. Nëpërmjet vrimave në mur apo dysheme. Çarjet apo vrimat e vogla në mure dysheme mund të jenë si hyrje për gjarpëritë, sidomos për ata që janë të hollë dhe dinë të futen dhe në hapësira shumë të ngushta. Nga bodrumi ose garazhi. Bodrumet zakonisht janë më të freskëta dhe më të errëta, një ambient ideal për një gjarpër që kërkon streh. Ato mund të futen përmes vrimave të ventilimit, tubave ose hapësirave të hapura në dysheme, përmes sistemit të kanalizimeve ose gypave. Në shumë raste, sidomos në zonat ku kanalizimet janë të hapura ose të dëmtuara, gjarpëritë mund të ngjiten nëpër gypa dhe të dalin madje edhe në tualet. Nga çatia apo hapësira e ventilimit. Nëse çatia ka vrima ose pjesë të dëmtuara ose nëse ventilimi nuk është i mbrojtur mirë, një gjarpër mund të ngjitet dhe të hyjë brenda shtëpisë nga lart. Brenda sendeve të sjella nga jashtë. Nëse sillni brenda dru zjarri, mobile të jashtme, thas ose kuti që kanë qëndruar jashtë për një kohë të gjatë, ka rrezik që ndonjë gjarpër i vogël ose korrmill të jetë fshehur aty. Nga oborri me barë të gjatë ose gjethe të shumta. Oborret me barë të gjatë dhe rrëmuja natyrore janë një ambient i përshtatshëm për gjarpëritë. Prej aty mund të lëvizin drejt shtëpisë nëse gjejnë ndonjë mundësi për të hyrë. Si futen gjarpëritë në boshllëqet midis tullave dhe fasadës, rreziku i padukshëm që mund të jetë më afër se sa e mendon. Shumë njerëz imagjinojnë hyrjen e një gjarpi në shtëpi në një skenë dramatike, një derë e hapur ose një dritar e hapur. Por realiteti është shumë ndryshe. Më tinzar, gjarpëritë kanë aftësi të jashtëzakonshme për të futur në vende që nuk ta pret mendja. Nga rrugët më të zakonshme, hapësirat mes tullave dhe fasadës së jashtme të shtëpisë. Nëse shtëpia ka tulla në pjesën e jashtme dhe ato nuk janë të lidhura mirë me llaç, çdo bëshllëk apo çarje mund të jetë një ftesë për gjarprin. Gjithashtu në vendet ku tulla dhe guri takohen me veshjen plastike ose për druri, mund të krijohen hapësira të vogla që shpesh kalojnë pa u vënë re, por jo nga gjarpëritë. Çfarë ndodh nëse këto hapësira lihen të hapura? Gjarpëritë mund të hyjnë brenda murit të jashtëm dhe të përfundojnë në papafingo, bodrum, madje edhe në hapësira të tjera të brendshme. Përveç gjarpërive, këto bashllëqe janë dhe rrugë për insekte dhe brejtës, që më pas tërheqin grabitçarët natyror të tyre, pra gjarpëritë. Këto çarje mund të lejojnë lagështinë të deportojnë në mure, duke shkaktuar dëme strukturore dhe myg. Si të mbroheni? Ja disa këshilla praktike. Inspekto rregullisht muret e jashtme të shtëpisë, sidomos aty ku ka tulla apo guri takohet me materiale të tjera. Rregullo menjëherë çdo mungesë të llaçit midis tullave. Llaçi i konsumuar është si një derë e hapur për zvarranikët. Përdor silikon ose masa mbushëse cilësore për të mbyllur çdo hapësirë midis materialeve të ndryshme të fasadës. Merr ndihmën e një specialisti në izolim nëse ke dyshime, pasi shumë prej këtyre hapësirave janë të padukshme për styrin e zakonshëm. Edhe pse gjarpëritë nuk janë gjithmonë të rrezikshëm, fakti që mund të hyjnë kaq lehtësisht përmes çarjeve mund të tregojë se është një thirrje për kujdes dhe mirëmbajtje të shtëpisë. Brenda bimëve të mëdha të shtëpisë, një vend strehimi i papritur për gjarpëritë. Është e vështirë ta besosh,
por gjapritë ndonjëherë strehohen brenda në vaze ose kontejner bimësh të mëdha, sidomos kur këto ndodhen në balkone, oborre apo kopshte, dhe ndonjëherë ne vetë pa e ditur mund t'i sjellim brenda në shtëpi. Një histori e vërtetë na vjen nga një grua e cila kishte blerë një bimë të madhe dekorative për sallonin e saj. E vendosi me kujdes në cep të dhomës për të shtuar gjelbërimin dhe freskinë, por pak minuta më vonë ajo dëgjoi një zhurmë të lehtë, si gjethe që lëviznin, dhe papritur një gjarpër doli duke u zvarritur nga vaza. Askush nuk e dinte me saktësi se si apo kur ishte futur gjarpri në dheun e bimës. Mund të kishte hyrë ndërsa bima qëndronte jashtë, ose mund të kishte ardhur nga diku tjetër, por një gjë është e sigurt, për të zotët e shtëpisë ishte një tronditje e madhe. Këshill praktike: nëse ke bimë të mëdha që i mban jashtë gjatë verës dhe i sell brenda në dimër, kontrolloj me kujdes para se t'i futesh në shtëpi. Lëvizje lehtë degën dhe kontrolloje shtresën sipërfaqësore të dheut. Gjarpëritë shpesh kërkojnë vende të errta për t'u fshehur dhe një vazë me shumë gjethe dhe një tokë e butë është një vend ideal për ta. Dije gjithashtu, në varësi të zonës ku jeton, mund të jetë e dobishme të mësosh për llojet e gjarpërive helmues që mund të fshihen në lëndinën apo kopshtin tënd. Disa prej tyre janë të vështirë për të dalluar nga llojet jo helmuese, ndaj njohja e karakteristikave të tyre mund të jetë jetike për sigurinë tënde. Gjarpëritë në papafingo, një rrezik i padukshëm që vjen pas gjahut. Mund të duket si një skenar i tmeshëm, por gjarpëritë që futen në papafingo janë një problem më i zakonshëm se që mendon. Shërbimet profesionale të largimit të dëmtuesve raportojnë shpesh raste kur pronarët e shtëpive kanë zbuluar gjarpëri në tavan apo papafingo, dhe nuk është gjithmonë rastësi. Por pse ngjiten kaq shpejt? Përgjigjja është e thjeshtë: gjahu. Shumica e rasteve ndodhin sepse papafingot kanë mysafirë të paftuar si miu në shtëpisë ose ndonjë lloj tjetër bretësi. Gjarpëritë të udhëhequr nga nuhatja e tyre në pret ndjekin aromën e presë dhe ngjiten në mure, gypa apo dhe në pemë pranë shtëpisë për të hyrë në papafingo në kërkim të ushqimit. Disa shenja që duhet i marrësh seriozisht. Nëse dëgjon zhurma të çuditshme në papafingo gjatë natës, ke parë jashtëqitje të vogla të brecëve ose ndonjë vrim në cep të errët, nëse vëren gjarpëri pranë mureve të jashtme ose në oborr. Dhe çfarë duhet të bësh për të parandaluar këtë? Largo brecësit. Nëse nuk ka gjah, nuk ka ndjekës. Kjo është mënyra më e sigurt për të mos tërhequr gjarpëritë. Mbyll çdo hapësirë. Gjarpëritë mund të kalojnë në hapësira më të vogla se një monedhë. Kontrollo çatit, cepat e mureve dhe dritaret e papafingos për ndonjë të çarë. Pastro ambientin rrethues. Mos i lejo gjethet e thata, degët apo vegjetacion të grumbullohet pranë shtëpisë. Ato janë vend ideal për folej brecësh dhe kalime për gjarpëritë. Vendos rrjeta metalike në vrimat e ventilimit të papafingos. Kjo ndihmon për të mos lejuar asnjë kafshë të vogël të hyjë brenda. Kujdes, nëse dyshon se ke gjarpër në papafingo, mos u përpiq të largosh vetë, veçanërisht nëse nuk di të dallosh gjarpëritë helmues. Thirr një profesionist të certifikuar për luftimin ndaj dëmtuesve. Një gjarpër në tualet? Po, e dëgjuat mirë, mund të duket si histori e egzageruar, një thashethem që përhapet në rrjet apo ndonjë legjendë urbane që askush nuk e beson, por në të vërtetë gjarpëritë janë parë të dalin nga tualeti në disa raste reale. Në shumicën e rasteve njerëzit mendojnë se gjarpri ka ardhur nga thellësitë e tubave përmes sistemit të kanalizimeve, por e vërteta është pak më ndryshe. Shumë shpesh ato nuk vijnë nga poshtë, por nga sipër tasës së tualetit, pasi kanë hyrë në shtëpi nga një dritare derë apo një hapësirë pa mbrojtur. Banja për shkak të lagështisë dhe freskisë është një vend ideal për një gjarpër që kërkon strehim, veçanërisht gjatë muajve të ngrohtë. Kjo situatë mund të jetë e frikshme, por nuk është e zakonshme në zona urbane. Megjithatë, në zonat rurale apo afër shtëpive private, afër pyjeve apo fushave, rreziku mund të jetë real. Po nëse ke probleme të shpeshta me zvarranik apo insekte të tjera, çfarë të bëjmë? Nëse has shpesh në gjarpëri, milingona, buborreca, akrepa apo zvarranik të tjerë në shtëpi, ka disa hapa të rëndësishëm që mund t'i ndërmarrësh vetë për të larguar në mënyrë të sigurt dhe efektive. Mbylli hapësirat hyrëse, kontrollo dritaret,
dyert, çaret në mure, kanalet e ventilimit dhe çdo hapësirë të vogël ku zvarraniku mund të futet. Mbaje ambientin të pastër, mbeturinat, ushqimi i papastër apo uji i qëndrueshëm tërheqin insekte dhe në to mund të jenë edhe gjarpërit. Vendos rrjeta mbrojtëse në kanale dhe dritare. Kjo është një mënyrë shumë efektive për të penguar hyrjen e tyre. Përdor repelent natyrar ose kimik. Ka disa solucione që mund të përdoren për të larguar insektet dhe gjarpërit nga një zonë e caktuar. Bëj mbjellje strategjike. Disa bimë si mente, borziloku apo trumza mund të ndihmojnë në largimin e disa llojeve të insekteve dhe mijve. Thirr specialistët. Nëse situata del jashtë kontrollit, kontakto me një shërbim të licencuar për kontrollin e dëmtuesve. Në fund të ditës nuk është frika që na mbron nga rreziqet, por dienia dhe përgatitja. Tani që i mësuat disa nga rrugët më të çuditshme dhe të papritura që mund të përdorë një gjarpër për të hyrë në shtëpinë tuaj, është koha të merrni kontrollin mbi ambientin tuaj. Nuk ka vend për panik, vetëm për vëmendje dhe veprime të zgjuara. A dije këto mënyra më parë apo ndoshta ke përjetuar diçka të ngjashme në jetën tuaj? Na trego në komente, kemi shumë kuriozitet të dëgjojmë historitë tuaja. Edhe një përvojë e vogël e juaja mund të ndihmojë dikë tjetër të shmang një situatë të pakëndshme. Nëse kjo video të ndihmoi të bëhesh alert dhe i vëmendshëm ndaj gjarpërive, se si të mbrosh veten dhe vizitorët e familjes tuaj, mos harro të shtypësh butonin e pëlqimit like dhe të abononi për më shumë përmbajtje interesante si kjo. Ne publikojmë rregullisht video me kështilla praktike, informacione interesante, kuriozitete të ndryshme dhe zgjidhje të dobishme për jetën e përditshme, që nga problemet e vogla deri tek ato që nuk i prisnim kurrë. Mos lini që diçka e vogël si një çarje në mur apo një bimë në cep të oborrit të bëhet arsye pse një gjarpër t'ju trokas në derë, ose më keq t'ju shfaqet në tualet. Na ndiqni për më shumë këshilla, pëlqime dhe fakte interesante nga jeta e përditshme. Deri herën tjetër, qëndroni të sigurt, të vëmendshëm dhe të informuar.